Ai kur e plotëson nuk Po e ka kështu kontratë part time, nuk e ka Ai kur e plotëson nuk lodhet më. Po e mbylli. Po, e ka part time, se pak orë punon. Tani, se e realizon për 8 orë, a e realizon për gjysë ore, Rëndësi ka efektiviteti, produktiviteti. Bravo. Zonja Leshi. Neve kurgjë nuk na duket shtrenjt, neve kurgjë nuk... Hajde ta zëmë që Kristin. Hajde ta zëmë bashkë. Qupi gjumi! Ore sa e kem. Qupi gjumi, qo, qo. Qupi gjumi, Kristin, qupi gjumi. Qo, se qa s'ka ndodhë? Ti që je në gjumë, qo! U dogj fshati. Rendi Orton. Qu, qu. Hajde, do anë kullore. E, di që sot në mëngjes më është kthy kamera kështu fare fare?